Në Durrës është ndaluar shitja dhe tregtimi i shpendëve të gjallë në ambientet e hapura dhe tregjet për kace. Me anë të një VKM-i është ndërmarrë kjo masë për 5 qytete të vendit përkatësisht në Lushnjë, Divjak, Shkodër, Shijak dhe Durrës. Sipas këtij vendimi, 1. Ndalohet shitja dhe tregtimi i shpendëve të gjallë në mjediset e hapura dhe tregjet e kafshëve të gjalla në këto bashki. 2. Ndalohet lëvizja e shpendëve të gjallë nga ferma në fermë dhe nga ferma në tregjet e kafshëve të gjalla në këto bashki. 3. Lejohet lëvizja e shpendëve të gjallë vetëm për në thertore në bashkitë sipër përmendura të shoqëruar. Po kështu është fuqizuar urdhri numër 154 për marrjen e masave kufizuese për perëndalimin dhe kontrollin e sëmundjes së influencës aviare në shpend në mjediset e hapura dhe tregjet e kafshëve të gjalla. Ndërkohë, nuk bëhen të ditura arsyet e kësaj vendimarrjeje. Kujtojmë se nga fillimi i muajit mars në Durrës u evidentua e më pasu përhap grip i shpendëve që solli si pasojë ngordhjen masive të rreth 1 milion pulave.